Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhat. Mirë se u gjej edhe unë juve në këtë të shtunë, me siguri të reatuar në shtëpi tuaj për të ndjekur bisedën tonë dhe sigurisht për të mësuar se si do të janë panelistët e kësaj të shtune të këtij programi. Tema që kemi zgjedhur sot pa diskutim është një temë e bukur, nga më të bukurat madje duhet të them, edhe pse në muajin mars në fakt kemi folur shumë për nënat. 8 marsi është jo vetëm festa e gruas, por në Shqipëri është festa e nënave. Është dita ku i urojmë atyre gjithë dashurinë e botës, mundohemi t'ia shprehim me urimet tona, edhe pse të gjithë jemi të ndërgjegjshëm që asnjëherë nuk është mjaftueshme ajo që themi dhe ajo që bëjmë për t'i shpërblyer nëna tona. Janë ato që bëjnë gjithçka për ne, sakrifikojnë gjithçka, jetojnë për ne, jemi në një farë mënyre kuptimi i jetës së tyre, kështu që sa herë që ne flasim për nëna tona është një moment i lumtur, një moment kënaqësie dhe duam vërtet të ndajmë emocione dhe kujtime që kemi me to. Ndaj vendosëm që edhe tema e programit të sotëm të jetë pikërisht kjo, të flasim për nënat, secili të na rrëfej marrëdhënien që ka me nënën e vet dhe sigurisht momente të ndryshme kujtime nga marrëdhënia që ka me të, edhe ndoshta histori, episode të bukura, të vogla për të ndarë sot me ne, për të na rrëfyer këtu në studio. Kështu që pa humbur kohë për ta shijuar këtë bisedë të bukur, ndoshta edhe duke provokuar pak edhe emocione të ngjashme edhe tek ju, edhe kujtime që keni në marrëdhënien tuaj me nënat tuaj, le të presim me shumë duar trokitë të ftuarit tan. E para që vjen, ajo është një supermarse, një nga gratë më të njohura, madje duhet thënë, në biznesin shqiptar, Antonela Hako. E presim. Mirë se erdhe, dashur Antonela, të falenderoj që je këtu. Duhet ka një bukur sot. Sot nuk jene ftuar si nën, po si bi, për të folur për nënën tënde. Kështu që jam shumë kurioz dhe të di se çfarë do të na thuash. Të falenderoj shumë se është një temë që. E di, falenderoj edhe unë ty që ke ardhur. Faleminderit. Presim një tjetër të ftuar. Ai është aktor, moderator i Piranjave në Syri TV, Floran Binaj. Presim. Flori. Ej, Flor, mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu. Faleminderit shumë. Ardhënë me nënën ose si e ke, do ta shpjegosh pas pak, kështu që të ftoj të ulesh. Faleminderit që je këtu. Presim një tjetër të ftuar. Ajo është Miss Earth, Miss Toka ndryshe 2023, Drita Ziri, e presim. Drita, mirë se erdhe. Faleminderit që je këtu, të ftoj të ulesh, të ftoj të ulesh. Dhe presim gjithashtu ai që vjen pas pak, është gazetar, moderator, aktualisht drejton Klubi 5 në Radio Tirana, Rezar Xhaxhiu, e presim. Po më vinte të thaj Club 5, po ti e shqipëruar, Klubi 5. Më marrë nga Robin Sharma. Okej, ndihesh mirë në radio? Super, ndihem mirë sepse, po ju them një sekret juve që merreni me ekranin, mikrofoni i radios është dashurim më vete. Është një magji, ka një misterë që thua, unë jam ky që po e bëj këtë gjë? Sigurisht, sepse je shumë i relaksuar në radio, ke më pak stres te televizioni, kështu që e shijon me gjithë. Kjo është, nuk e ke mendjen, xhaketa, kollarja, fundi, je... Absolutisht. Aty prevalon fjala. Dhe e shijon. Të falenderoj që je këtu, të ftoj të ulesh, presim të ftuarën tjetër që na bashkohet në studio, ajo është gazetare, speaker e nga më të njohurat e lajmeve në News 24, e shohim gjithmonë, Nisida Tufa, presim. Nisida, dashur. Mirë se erdhe, falenderoj që je këtu. Kemi shkëputur edhe ti nga transmetimet e tua. Jam kurioze shumë të na tregosh për marrëdhënien me nënën tënde. Të ftoj të ulesh. Dhe jemi më njëherë për të nisur me të ftuarit tan në këtë panel kaq simpatik. Unë e di që sot do të rrëfejm gjëra të bukura, do të flasim për emocione nga më të bukura, pa diskutim që çdo njeri i përjeton, ose ata që kanë fatin pa diskutim të përjetojnë, ëh, sepse nganjëherë duhet menduar që ndoshta ajo të gjithë e kanë pasur mundësinë ta thonë fjalën nënë në jetën e tyre, kështu që është aq e shtrenjtë dhe aq e çmuar ajo që kemi dhe është një fat i madh pa diskutim. Kemi përgatitur një grup intervistash me qytetar të ndryshëm të rastësishëm në lidhje me temën tonë dhe marrëdhënien që ata kanë me nënat e tyre përkatëse. Le të shohim përgjigjet e tyre. Me nënën time, shumë e mirë. Po këshilla më e mirë që ka dhënë ajo? Po këshilla më e mirë, dihet si gjithë nenat. Po të më respektosh mua, familjen të burrit, e fëmijët, t'i edukosh, të gjitha të mirat. Si këshilla më e mirë, shumë më e mirë, nona jeta. Nona është shpirti i robit, krijesa, njerëzimit. Do ju bëja thirrje ose një mesazh t'ju jep një gjyshe, nëna është e pazvendësueshme. Gjithmonë nënat janë edukata, gjithmonë nënat janë respekti. Po një këshill që të ka dhënë që e mba më? Njeriu mund të gaboj, por ringriu, hec dhe mos ndalo kurrë. Dhe gjithmonë deri në hapur e ke tek unë. Këshillat e nënës janë gjithmonë që i vogël deri sa të mbyll syt nëna, po ti je gjithmonë i ndershëm me veten e vet, jeni rreth parë edhe me të tjerët.
Një koment për marrëdhënien tuaj me nënën? Ça të them? Ajo ka qenë angel për ne. Një dashuri e pakufishme. Ajo nuk ka ditë më ndajt me të puthe kështu, por sikur ti të vesh e dorën kështu, ajo fill të dhëm koka. Këshilla e ka qenë të doni njëna tjetrën, se po s'desh njëna tjetrën si o don kush tjetër më shumë se ju të keni harmoninë tuaj. Ma që keni, ma t'jeni krenar. Nuk ju bën pasuria e veshjes njëri, ju bën shpirti. Në fakt, faktikisht unë marrëdhënien me nënën e kam shumë të mira. Duhet patur parasysh që prindri është kryesori për fëmijën. Nëna më thoshte gjithmonë që të sillem mirë dhe të ri urtë. Shumë e afërt, si shoqe, si motra, kur vje puna për nënën është emocion shumë i madh. I gjithmonë krenare për veten, e kam idhull, shembull dhe ndjek gjithmonë, domethënë ti jam krenare për familjen. Dujeni nënën sa është gjallë, se po e humbët pasaj do e kërkoni shumë. To ishin dhe përgjigjet e bukura. Besoj të gjithë e keni dëgjuar atë shprehjen. Zoti nuk mund të ishte kudo, prandaj dhe krijoi nënat. Dhe çfarë mendoni? Si cili është komenti juaj në lidhje me të? Antonela. Je dakord? Patjetër. Ëh? Patjetër. Nëna është bekimi që i jep jetën. Sjell jetën në tokë dhe është bekim për sa kohë ti e ke në krah dhe në prezant. Absolutisht. Flori. Unë them që nëna është gruaja është krijesa më e veçantë në botë, aq sa edhe 100 vjeç po të jesh, kur dhëm diçka o nonë do thosh. Është vërtet. Nuk turnë herë, po babe. A? Rezar? Nëna. Ke 100, po e kam fjalën. Nëna, je dakord me këtë? Do ta jap në mënyrë konkrete. Ime më është në moshë, në 10 vjeç. Un jam diku ke 60. Po. Pa. Unë jam diku ke 64, tani imagjino. Dhe kur shkojnë njëherë për vizit dhe marrë një pozicion këshu, i ngellet mëndja, ty të dhëm koka, thot. Jo, me po, jam bështet, jo, të dhëm koka. Moj nuk më dhëm po. Pra, shiko shqetsimin në nësë, i gjen shpi, i thot lajt, shiko, a i shte smur, duhet këtë diçka. Këpra, shush dhimshuria në nësë, Jo, në atë mosh... Në njojnë edhe mirë, në njojnë shumë mirë, kështu që ajo, ti mund mos kesh pasur një smundje, ajo mund këtë ndjerë një shqetësim të këtë. Por nuk e ka pas babaj këtë gjë pra. Ja pra, ja diferenca. Këpra, kjo është nëna, pra. Dhe ajo fraza që theti në filim, ajo për mbledh gjithë. Është shumë e bukur, vërtet. Ajo nuk ka, nuk e nga do që ta kapësh, të ajo, është e pa mundur të komentoj. Është e vërtet, është e vërtet. Një koment është kur të prajës të njësi me njerë me rëfëtë personale. Nëse Zoti është plot fuqia, për gjithë ne plot fuqia është nëna. Njësoj, pra si Zoti, për këdoj që është besimtar. Unë për vete nuk do bëja do të pa nënën. Nuk e di e them. U me dojë, lidhja umbilikale, sa do të pritet a i kordoni, edhe në mënyrë figurative rrugës, sa do të ti jesh i pavarë, të bësh i zoti vetës, edhe të jetosh në distancë. Sërish, u mbetet e pa dukshme lidhja umbilikale me nënën, ashtu si qka qënë që në gjenez, apo jo, si vendon drita? Po, dhe unë atë do thoja, mënyra si të ledzon nëna, pa pasur nevoj të flasësh, apo të shprehesh një shqetësim në fytyrësht, me të vërtet e mrekullueshme dhe suporti që ajo t'jep nuk mund të zëvëndsohet ma zgjë tjetër. Absolutisht. Le ta nisim shëqëruar edhe me fotot. Jam kurioze të djanë të Nela, dhe si do apërkufizoj e ti? Unë mama nuk e kam, ka disa vite që kanë kuar jetë, para 4 vjetësh. Para 4 vjetësh. Dhe temi isha dhe vetë non, me fëmi të rritur. Me gjitha to, mama, humbja e nënës nuk ka mosh, e ka njësoj dhimbja. Mardonja ime në nënë time, nëna ime ka qënë një grua e jash zakonshme, se kështu temi gjithë për nënat, pa jo ka qënë vërtet një grua e jash zakonshme, sepse ka rritur vetëm 3 fmi, ka mbetur vetëm pa bashkëshortë në një mosh fare 3, ka qënë një grua e zgjuar, qytetare, që edukoj dhe rriti 3 fmi me ndjenjën e qytetarisë, që i shkolloj me shumë vështirësi, ka qënë një mardhënje, jo vetëm nën e bi, por... Jemi në këtë ju parë në foto, kjo është një foto juaja? Kjo është një foto që kur ta komentoj, ndoshta do edhe mund të përlotëm, po ju vetëm falni. Kjo foto është bërë në derë në portën kryesore të hidrocentralit Lenin, hidrocentralit Tiranës. Baba im ka qënë një nga ndërtusit e hidrocentralit, nga të parët, madje edhe emrin e ka të shkruar, dhe kur është bërë përvjetori
i, nuk e di, 20, 25, ka qenë goxha, do më thonë, ka disa dite që është bërë si foto, na kanë ftuar me maman time për të qenë pjesë e të gjithë vizitës që bëmë në hidrocentrale, asaj drekës, dhe duke kujtuar miqt, shokët, ata që ishin dhe ata që kishin humbur jetën. Dhe ne atje kemi dalë në një foto, tamam si kurse dhe i matë ka dalë shumë vite për para në kohën kur përfundoi ndërtimi hidrocentralit, ka një foto baba im që është në këtë port hyrse me disa miqë të ti, në kohën kur kanë mbaruar hidrocentralit dhe do hapeshe, do fillon të punimet. Madje ka edhe shkrime për babain. Ajo që më kujton më shumë është që në kohën që ngjiteshim për të shkuar, kujtonte vendin ku ka ato dhomat ku banonte i matë për parë në kohën që punonte atje. Se si janë njohur. Pastaj ulëm në ato dhomën e dejunit, i thoshte atje të shërbimit, më mblodh kruspull dhe pëngrohe dhe i thash çfarë ke. Po emocionin unë aty e kam më nënta, sepse tani që jam këtu, kujtoj dhe plot gjëra të tjera, kujtimet bukura, kujtimet mira, malli që nuk e kam. Pastaj ato vështirësitë e tjera. Edhe u përpo që ta mbante veten, të mos lëshonte lot, sigurisht, ajo dinte shumë mirë që nëse e qante nëna ime, unë nuk përmbahesha ato. Dhe mbas kësaj, patëm edhe një drek shumë të bukur me miqë dhe me njerës të cilët, dhe pse babai kishte shumë vite që kishte humbur jetën, kishin çfarë të tregonin, kishin çfarë të kujtonin, mama ime ka qenë mjeka, dhe deri sa unë mbarova shkollën dhe fillova biznesin, gjithmonë më trisnin vajza doktoreshës. Vajza doktoreshës. Ndërkohë nga ju asnjëri nuk u bë mjek. Jo. Të titërisht. Kishim probleme në biografi, nuk na jepni. A, nuk na jepni, keni dashur. Kam dashur unë të bëhem mjekë. Edhe mama thoshte, kishte më shumë rang që të më bënte mua, po me qënë se kishim probleme në biografi, mirë që na dhanë shkollën, se mund na linin dhe fare pa të. E qartë. Mirë, kur flasim për nënat e gjithmonë na kujtohet ky moment që unë besoj të gjithë jeton. Ku i gjejnë nënat ato fuqi të jashtëzakonshme? Duket sikur kanë në dorë çelësin e zgjidhjes së çdo problemi. Kur nëna të thotë s'ka problem, mos u shqetëso, do zgjidhe, do kaloj, të duket sikur është një buton. Edhe ty të kalon më njëherë nga mërzia, nga shqetësimi, po e tha ajo, ku e gjejnë ato këtë fuqi? Se dhe janë të pazëvendësueshme në këtë pikë, si mendoni? Se di, është mister në fakt. Tani po e thua ti, po mendoja kush ky çelësi magjik. Po ta tha ajo, le të thonë të gjithë njerëzit s'ka problem. Po nuk ta tha ajo, ti vazhdon dhe e ke shqetësimi. Po ta ajo mos u shqetëso. Unë mendoj se është një përcjellës i padukshëm midis nënës dhe fëmijëve, qoftë vajzë apo djalë, që vetëm asnjëri nuk arrin ta shkodoj dot. Sikundër ne po tani po të hym kësaj gjëje, nuk e shkodojmë dot. Ne që t'japim një formulë që po ndodh kështu sepse. Pa. Jo, madje unë mendoj që është, nga që është e mistershme, kjo gjë është e bukur. Kjo që sa po theti, se ka babaj, se ka motra këtë, po, se ka motra këtë, sa do motra bën për vlajnë, ose motra për motrën, sa do babaj mund bëj për fëmijet, jo, ke nëna ndodh kjo fenomen. E ka kodin ja, kjo duhet jetë. Kjo duhet jetë. Dhe jo rastësisht të kam bajtur 9 muaj, nuk të kam bajtur babaj, kam bajtur nëna. Kë parasysh? Shohim foton e Rezar Xhaxhiut për të parë, cilën foto ka sjell sot për të ndarë me ne? Edhe për të na folur për vardhënën e ti me nënë, o sa e bukur këtë. Këtu jemi... Je ti këtu i vogël fare. Jam këtu i vogël, po, prapë këtu me vlajnë. Ne, ke foto e parë, jemi pa babajnë këtë andej. Po. Ka një arsye. Në ato vite, po marim po analizojmë këta. Këtu duhet kemë qenë disa vjeç, 3-4 vjeç, dhe mama sa i kishte humbër babaj, pra gjyshim, që unë nuk arrita do të njofë, po e kam vizualisht edhe, patëm një, ose ajo patë një lidhje të ekstreme me mua, edhe fëmija i vogël. Këtu kemi dalë kë parmaku i kopshtit, ku ajo ka qenë edukatore, kopshti 9, ka qenë ke shalvaret. Unë nuk isha do në fëmi i ati kopshtit, sepse në atë ko ishte ndaluar që fëmijët e edukatoreve të rinin... Po, pikë interesi. Bravo. Po shkoja hera herës, dhe është një foto që unë kam gjanë këtë, sepse mamaja ka dalë, sa po ka dalë nga një dhimbje e stërmadhe, që ishte unë bja babajt, madhje është veshur dhe me zeza,
dhe ndi që ka, që ka shumë dashuri tek ai, sikur do të kompensoj edhe ikën e babait. Ndërkohë që në fundet që pam ne ishim vetëm fëmijët edhe mamaja, sepse babai në atë kohë ishte gjithkohon larg familjes, shoqëronte huaj në për Shqipëri e tjera tjera. Dhe ne ishim dy fëmijë. Këtu duhet dalë një vend që ishte nën heroin sepse ishte grua e tre meshkujve. Imagjino tani. Tre meshkujt. Gjithashtu. Ja. Gjithashtu. Edhe çdo tot vjen njëri në xhaketën aty në korridor. Tjetri rreth kputucët. Ëh, kjo do të përdit. Çfarë do të bëj ajo? Do gatuaj, do laj, do shplaj dhe prit semin. Një kohë që kishte shumë pak jemi vite 60. Që unë e kam fotografuar Valentina edhe sot sa ditë që lamte në vask me dorë. Pa hyrë lavatri të çeke. Jemi para viteve 65. Hynë çeket. Pastaj erdhi furnella me vajguri. Edhe e kam fotografuar gjithkohon me tel duke... Pra shikoni se sa gjëra kanë bërë. Dhe themi në nga jera, po pëse mos jenë heroina këto? Po shikoni ti mamat e sotme. Mamat e sotme. Po, ka shumë vështirë e kanë përballuar. Absolutisht, edhe kur e mendon tani. Ka qenë reale apo jo, vështirësi ekstreme. Drita, cila është fotoja që na ke sjell ti? Në lidhje me nënën tënde, e shohim me njerëz zbulojmë edhe do të dëgjojë komentin tënd. Unë kam pikërisht foton që kemi bërë kur jam kthyer nga Vietnami. Kisha një muaj që nuk e takoja, isha vetëm atje dhe normalisht më mungonin ato fjalët që mund të më thonte mami, sikur ta kisha më pranë, më thonte s'ka problem. Nesër do dalësh më mirë dhe sikur sot mos të kesh dalë aq mirë sa mendoja që do dilje. Po isha shumë e lumtur se më duk sikur e bëra dhe krenare. Është jo shumë e rëndësishme kur e ndjen që i ke bërë prindit krenar për diçka. Sepse lodhja edhe suporti që ato më kanë dhënë absolutisht nuk mund kompensohet, nuk e mendoj që mund ta kompensoj në një ditë, po të paktën bëj më të mirën time që ti nxjerr sa më në dritë, le të themi. Dhe për të marr pjesë në Miss Earth, unë isha jo në më dyshje, po kisha pak ato frikën time, nëse shkoj dhe do kthehem dhe nuk do fitoj, si do e presin njerëzit, si do e presin familja, si do e presin të gjithë, por që ajo ishte që më thonte shko, do ta shijosh, do kesh një eksperiencë tjetër. Dhe fjalët rezultati. Çfarë do qoftë rezultati? Dhe fjalët që ajo më thoshte ishin ato që më bën edhe të merra pjesë tek Miss Shqipëria në fillim, se unë e kisha më shumë merak, e kisha më shumë siklet, tash të shkoj, nuk dua të shkoj, dua të merrem me shkollën dhe tash shko vitin e dytë, vitin e tretë merru me provimet, pastaj mos e vrit mendjen. Është ajo që tha mos e vrit mendjen edhe unë. Nuk e vrava mendjen fare dhe shkolla. Edhe kanë uhatur, edhe kanë uhatur mami. Ka dash. Këtë mendoj se para se ti ke ai thash që mami thash un po iki deri në Vietnam, mother, se kshu i them, mother i them. Po iki deri në Vietnam thash nuk kthehem pa e fituar se s'bën. Edhe un kshu mendoj. Domethënë shkonte pas asaj times. Edhe më pëlqen shumë kjo foto veçanërisht sepse nuk kemi fare te kamera, nuk po merrem me çfarë po ndodh përballë nesh, thjesht po shijojmë atë momentin me njëra tjetrën edhe po kënaqemi, po shikojmë njëra tjetrën, po përcjellim lumturinë. Ajo që po më priste dhe unë që kisha kohë që nuk e shikoja dhe doja që këtë gëzim që kisha ta ndaje me ato, se nga larg nuk është njësoj. Absolutisht është e vërtet. Kalojmë tek Flori. Flor, ti çfarë merr dhe ne kemi mamën tënde, se shumë herët ke krijuar familjen tënde, që është futur. Me thënë drejtën, unë i them të gjithë atyre që janë bërë dhe prindër, që e ku fillonin kupton prindrit, kur bësh vetë prindë. Mund të thonë çdo gjë të jam rrallë lart e poshtë, po pa u bërë prind nuk e kupton dot. Fillon kupton vështirësitë si baba, po mbi gjitha shef edhe tek partnerja, tek nusja, se çka hequr në një farë mënyrë mamaja kur kemi qenë vegjël. Dhe në lidhje me atë lidhjen që ka nëna me fëmijën, do të rregoj një rast që isha duke pritur që të vinte ora për të matur temperaturën e gocës vogël, dhe nuk e di se si nusja u çua nga krevati, e mori gocën, e ngriti dhe pastaj vajza volli. Domethënë, ajo e ndjeu që para se të vilte, që do vinte pra. Është një lloj lidhje sikur çon sinjal diku dhe vjen prapë ke nëna, është shumë e çuditshme dhe është e pashpjegueshme dhe e mrekullueshme. Është vërtet, është vërtet. Kurse me nënën time kam një marrëdhënie. Ku po? Po. Ku jeni këtu? Këtu jemi tek ish sheshi Skënderbeu, një nga variantet e sheshit Skënderbeu. Një nga variantet. Vit mbas viti. Jam me babin dhe me mamin dhe me mamin kam një marrëdhënie shumë të afërt. Shumë mësimet jetës mi ka shpjeguar, më thonë të vetëm një fjali për qëndruar, si një fjalë të urtë, dhe rria vrisja mëndin e bluaja, që kuptimi ka, dhe sa vini moment një jetë që ti e sheh të shpjeguar në përjetimin e përditshëm, çdo fjalë të urtë që ka, shumë prej virtyteve që kam unë sot, i kam prej saj, për shkak se edhe
babi ka qenë në punë shumicën e kohës, mami u mor me rritjen e fëmijëve në shtëpi. Dhe unë jam gjithmonë mirënjohës si prindërve të mi, si gjyshërve të mi, që e kanë ndjekur pasionin tim për pikturën, edhe pse kanë ditë shumë mirë që unë i ditë s'do ha bukë me pikturën. Por nuk më kanë lënë që këtë ëndër që kam unë për brenda, ta çoj dëm, po, ta mbyll në një sirtar dhe ta lë diku. Dhe ajo më ka shërbyer edhe mbrapa, sepse çdo investim që bëjmë ke fëmijët nuk shkon dëm. Dhe mamaja ime ka ditë këtë gjë. Është vërtet shumë e bukur. Nisida. Në lidhje me marrëdhënien që kanë vajzat me nënat, edhe kam përshtypjen që, okay, kjo varet se kujt i gjanë më shumë fëmia, mund t'i ngjajë nënës apo babait, por në përgjithësi vajzat, duke kaluar vitet dhe duke u rritur, duke u pjekur, duke bërë nëna vet, pak nga pak fillojnë edhe marrin shumë hijen e nënave të tyre. Madje thon nga një herë që nëse do të çosh se si do të jetë vajza që po të pëlqejë, shikoj nënën. Po jo vetëm për sa i përket pamjes jashtme kanë fjalën këtu. Edhe për nga mënyra e të cielurit, nga gestet nga njerë, ti e gjen vetën duke u sjell si ajo, edhe thua wow. Mu duk vetja si mamaja ime, edhe nuk është se duke parë vetën në pasqyrë, po e ndjen që po sillesh si ajo. Të ndodhi kjo? Në fakt, Rudina, ne kemi qenë bashkë në këtë studio, kur dhe madje të falenderoj shumë për atë emision, sepse ka patur një jehon aq të gjatë, këtu duket edhe shikueshmëria e programit. Më vjen mirë. Unë kam folur për të gjithë jetën time, ka qenë e para dhe vetmja intervistë që unë kaloj edhe në planet private, se më tepër profesionale dhe babai im më bëri një surprizë fal stafit tuaj. Dhe që atëherë nga që ka qëndruar shumë jehona, ndihesha si në borx ndaj nënës, gjithmonë. Sepse ne jemi dy vajza, unë dhe motra, dhe kjo lidhja me babajnë ka qenë gjithmonë shumë e fort, por edhe me nënën, se të pandashëm, ata janë një qifti jashtëzakonshëm. Por gjithmonë, pjesa tek nëna ka mbetur pak sa më e pashprehur, më tepër tek babaj. Por unë e shikoj që çdo ditë më shumë i ngjaj mami tim. Nuk bëj dot pa të, e thash dhe e them, kam dy djem, më ndihmon në mënyrën më të jashtëzakonshme, por sa do kam kaluar adoleshenca, rinia që kalon dhe në këtë mosh që jemi të në mosh madhore, flasim për nënën gjithmonë i referojmë edhe gjesteve të saj, apo komportimeve. Për shumë, mami im thot, për gjithë shka thot, do shkoj mirë, mendoj pozitivisht, thot, sepse gjithmonë vjen e mira, sa do ti mund t'jesh një situatë të vështirë, mund t'jesh një situatë që e ke pak të komplikuar, të duhet pak mund të përdalë. Jo, prapë, kur të jehojnë ato fjalet, si kur të jep ato fuqin e Zotit që të shkojnë gjërat për para. Kështu që unë nuk e di, unë kam sill një foto. Ja, të dashojnë foto tani me njëherë, ja ku jeni këtu. E të kjo foto parë dhe zi. Po, diku... Së këtër pelë. Ishe shë në një në variantë. Ja, të kjo në prapa. Mirë po, unë e pëlqejë, atë jam shumë e vogël në fakt, unë e pëlqejë shumë mënyrën se si vishej nëna ime. Me ato pak mundësi që ishim e pëlqejnë në fustanet. Dhe ky është një ndër fustanet, mua kjo foto më shoqëron, sa do kalonin vitet, kjo foto më ka shoqëruar gjithmonë e i rikthesh atë album, më pëlqente. Dhe fustani i mamit tim të më pëlqente, ai shumë sa thoja edhe më vonë, po sikur ta kisha unë një stil. Dhe kur një mikesha ime më ka bërë durat një fustan që ishte identik si ky, madje nuk e di nëse mundson. Si është e mundur? Po ja. Si atë kësht. Jam e emocionuar, po. Kjo në fakt është një foto kështu rastësore, po thjesht për treguar që... Fustanin. Identik në temë, është e njëta copë, të njëta ngjyra, nuanca, lule, sa që jam emocionuar dhe gjithmonë e thoja mamit, po se s'ma ruaj dhe atë fustan. Dhe ajo ka një histori, tha më ka ndjekur një zonjë, tha, deri tek sheshi Skënderbej, tha, dhe më thoshte, ma shit mua këtë fustanin. Ajo i kishte të veshur? Po, të veshur. Jo, më rizë nuk ta ja. Sepse, tha, e ka qënë tek mapo. Për kur kishe një gjithë të rallë, ishte. Unë ta fali, thoshte, mamë, dhe nuk ta shes, për problemi është që e dua. Kështu që kjo foto më kujton shumë. Shumë e bukur, shumë e bukur. E sa kujtime, vi nga këto detajet. Mirë, ne do të ndërpresim pak bisedën këtu, do të kemi publicitet, do të rikthehemi më njëherë më pas, këtë herë edhe në mbrojtje të objekteve për të folur pikërisht për këtë marrëdhënie kaq të bukur dhe për të shtrenjta tona nëna. Publicitet, kemi shpejt. Jemi këtu në studio me të ftuarit tan. Tani është pjesa më e bukur sepse edhe objektet e vetvete janë kuriozitet, edhe unë mezi pres shoh se çfarë keni zgjedhur ju sot për ta treguar ndoshta episode të ndryshme sërish nga jeta juaj edhe nga marrëdhënia me nënën tuaj. Le ta nisim me Antonelën. Çfarë kemi Antonelën? E para, megjithëse jam afër teje. Dgjoj, mamaja ime ka qenë një grua me shumë shije. Këto janë ka qenë një komplet i madh me pixhana çaji, me këto të qumshtit. Si porcelan. Porcelan është porcelanat kinezi që na ndej edhe pjata, po pjatës i kanë dalë ngjyrat se është përdor pa fund. Shumë.
edhe që të mos ta tregojmë. Po, që të mos thyej fare. Ç'a prodhini kanë qenë këto? Kinez, patjetër. Që të mos thyej fare, unë mora vrap se po thyeshe kompleti. Nga ky komplet kam mbetur vetëm kjo. Edhe pak para se të humbte jetën ime më e mora dhe e ruaj. Keq më vjen, po këtu nuk e përdor, se kam frikë se mos më thyhet. E që më kujton kjo, më kujton që sa herë që duhet bunim punë të shpizët, lanin bufen, ishnin picirin, sepse nëse që lonte që të thyesh e ndo një pijan, bëhesh e nami. Edhe kanë qenë ato bufet që i banim dhe me gjama, këshu i mbyllni mirë e mirë. Ka pas shumë shije, ka pas shumë plot gjyra të artistike e smigjeni, tani që më kujton, ka pas një dy pent paloj shumë interesante. Po këto nuk e di sepse unë e kisha shumë për zemër, dhe kur i laja gjithmonë unë, se isha më e kujdesshmja, isha më e madhja, po edhe dhe temi adia një qik ka vazin si me moje, edhe kur i dhja në bufej që ishin shumë të pastra, rria dhe adhuruja si fmi dhe thot që po mirë i lava, po me këto kush do pi. Po thua ka qëka ke marrë ti nga mamaja jo, a ke të njëtin pasion edhe ti për këto loj objektesh? I kam. Në shtu pjekë? E kam, sigurisht që unë i përdorë, nuk i mbaj si mama ime. Se jetojmë në një kohë tjetër, që edhe nëse thyet të vëndësohet, kurse atër e kam, vazhdoj të kem me shumë qef porcelanin, edhe kam një komplet shumë bukur porcelanit, që zakonisht e përdorë për Krishtlindje, sepse është edhe shumë festiv. Vazhdoj të kem me shumë dëshirë, vazhdoj të i laj vetë me shumë kujdes, nuk i lënë në çdo dorë. Por nuk më dhimë se në dhe nëse do thyën, u thyën punë madhe. Po kështë alë? Kurse këta e kam për shumë zemër. Mamaja ime vitët e fundit jetës vetë nuk e ishte nga qafa. Po nuk e ishte, ma tje kam shumë foto që ajo e kam e këtë shavim, dhe këta e kam marrë unë e vë her pasere, por e vë në ditët që nuk të takohem me motrën ose me vlajnë, ose me ndë njërën nga besat, sepse ato po të shohin, me njëherë këshu emocionohen dhe ju fillën, dhe nuk dua që të ndihen këshu në gjithë kohës në emocion, dhe mbaj vetëm kur janë vetëm. Edhe sot e mora nga sirtari. Do jenë duke të të parë tani. Gjise si është duar të sigurt, një kujtim nga nëna ime. Pa tjetër, këte e kam këshu, në më dhënë të këto thesaret që më duke si kur dhe erën e kam me vetë. Shiko, pare si të demonstroj se qërë kam siel, do të një storytelling se qërë mdojnë me një nga asistentet e tu asishtike. Dhe më tha, shiko që gjithu duhet cilësh një gjithë që ka lidhe me kujtimin me mamin, e para më s'ka nevoj për kujtim se mamin e kam gjalli, ta shumë, që ti qoj kësaj në mëman, mua të gjithë kemë litë me mëman. Thashtë marë shpinë dhe t'ja qojnë studio. Se, lefas. Dhe, kur po bëja mua betë me mëman, më shkon syri, këtë cepi dhomës, dhe, do t'i qoj këta. Edhe ajo këtë, ishte kjo. Një oklaj. Edhe, kjo, më shumë se sa oklaj, më shumë se sa oklaj, është një gjymëtyrë e mamas. Pra, unë kam sjellë këtu një gjymëtyrë të mamas time. Pse? Që ndodhë tani? Ne i themi në oklajin në Gjirokastër, dhe nëse i thonë dhe petë. E thula këtë sepse unë e kam fotografuar mamën time në të gjitha segmentet e jetës saj dhe të mjët, me këtë oklaji, për mes të cilës, kulon dhe ca petë, dhe unë të them nga jërë misteri, është i oklajis, është i krave të saj, sepse në atë ko, Gjirokastëri dhe din të ullojnë. Shëpa jo ishte mbi. Sa që mua, unë kam fotografuar një fakt shumë interesant, që kur vinte videri, atë e porosisnit këtë shkonte në përshpirat hullonte. Masi bëje peta, i shtronte mbi një krevat, po vinte një gazete. Tani petet ishin ka qëtë hola, sa që unë arria të ledzoja artikullin për te i petës, me gjino. Ose kur veja e menja pavën në furë, kështë me bukra. Njëre nga, ajo peta e parë farë fluturon të këshu, si që lymë arabik, nga që ishte hollë, dhe thashtë, po i qoj këtë, sepse unë e kam fotografuar mamën time duke ulluar të tila, për shumë në Gjirokastër bëjmë një loj bëreku, që quhet, kush është Gjirokastër të një qëra ndjek, quhet samsa. E kam të quhet. Êshtë samsa, është bërek me spinaq, por është në maj, ka shumë vënde e bosh dhe pastaj vjen bëreku me spinaqa aji. Sepse, është si bëreku të aman, por petët mblidhen dhe bëhen copa katër kënqe, të mbledhura. Si duket kjo mbledhja... Në porë që bëjnë këshu, si tre këndore. Po, ne i bëjmë katër kënqe. Këto i thonë samsa, ne kemi pas thonë samsa. Po, dhe gjithë sekretityre është të mënyra se si ti e hullon petën.
tete hol, dhe kjo klaji, pa thoi e një dit, e po e shikoja, se u bërra dhe kurios, si që jemi ne, është si, si ajo lampa Aladinit, e fërkom shumë zirë në i petë. Po që ka mëre? Kjo ka një diferencë me ato oklajit, sepse ka ca oklajit të trasha. Shiko sa elegante. Nuk ka përshdujen që i përdorin në të tilë oklajit, nuk ka më nga këtë fëllë. I blenë të gatsh me petët kushtërije bënë. Edhe vendosa sa cilën ja gjithë shpinë që më lidhë me maman, sola vetëm këtë. Një pytje. Edhe është shumë dobe të një faktë. Të ka godit më ka kopanisur. E këtë gjithë vjallën kopanisur. E për të holuar, do më të... Të ka holuar. Rizi thot, ishte Dora, apo ishte Oklaia. Mamaja ime, ka qënë edhe ajo korqare dhe dinte shumë mirë, dhe unë së mësova kur të tolte, po kur. Edhe unë sarita dherë ke bjuregu, po kam hitë gatuar. Sjante leta, të gatuar unë të holuar. Njësoj. Ajde më thuaj të hapa të? Kalojmë tek Drita, Drita. Po, atërë, para se të drejë, unë e kam të vënë, unë në përpara nuk mbaja bishu, nuk mbaja se isha dhe në shkollë baleti dhe normalisht nuk të lejohen, por edhe pasi e mbarova mund të mbaja, po nuk jam person që i ndroj bishuteri. Dvarsën e parë që kam, e kam arë nga qyshja, që ku kam lindur dhe nuk e kam vënë dhe i sa kam mbaruar shkollën, dhe pas ta një dit ishim me mamin në një qendër tregtare, po isnim dhe pash nga dritarja një dyqani që ishte aty një varse me këtë simbolin e pemës e jetës. Edhe më përqeju shumë, thjesht e pam për pak dhe u larguam pas dhe pas dy ditësh, erdhën më morën nga shkolla edhe ma dhuruan. Dhe më dhe nuk ja kërkova, as nuk e komentuan që dua ta marë, apo s'dua ta marë, thjesht e pam, edhe më morë, dhe sa e bukur është që të duroj një varse me pemën e jetës, ajo që duron jetë. Dhe që atëherë nuk e kam hequr dhe zakonisht nuk i heq bishuterit që mbaj, sepse janë gjëra që mi kanë dhënë njërës që i mbaj shumë afër zemrës time, dhe prandaj vendosa që tregoja këtë. Edhe të duket si kur e ke gjithmonë me vete. Po, dhe zakonisht më ndodhi që më kuput një ditë edhe ndjesha aq keq, dhe prandaj dhe tani në momenti që nuk duhet aq, dhe ku kam foto, më ndohem që më parë t'i pyes, ka problem nëse mbaj, jo nuk ka problem, edhe jam dhe më e qetë me vetën time. Shumë bukur, fimi bukur. Flor? Unë... Kam një qyp. Po që e shumë i bukur. Duke qënë se deri para një dekade kam jetuar të këshpia e prindërve të mi, një prej qëllimeve të mija ishe që të lija dhe disa piktura, vepra, arti, para se të shkëpullësha të jetoja në shpinë time. Këtu kam dashur të bëj, kam bërë një qyp me dy motive greke. Këtu e para është Akili dhe Ajaksi. E këpër ti këtë? Po, është i pikturuar nga unë. Vërdete? E kam marë... Jomin... Ua, po pëse s'fleti, po pas ke përë ka ishtë bukur? Mora një qyp ke këta që ishe si qypa. E lyeva, pikturova. E këtë amfor, në miniatur, e vogël. Po shumë e bukur. Ne i themi qyp dhe këtu kam bërë Akilin me Ajaksin duke luajtur sha. Nërsa këtu mbrapa, është një djaliri që po shkon ushtar dhe janë prindrit e ti që e urojnë të ketë një rukëtim të mbarë. Pra janë dy motive që kam zjedhur nga pikturat e qypave grekë. Do përstë qime dhe kohës, të dojnë shma të antipesh. Dhe kam hequr picirin për të pikturuar, sidomos këtu, sepse duhe një penel jashtë zakoni shumë i hol dhe donte një teknik, sepse duke qënë dhe o vale, kjo është më dhe vështirë sa pelajo drejt. Dhe mami e dhinte e shifte që unë hiqja natë për natë picirin për ta pikturuar, dhe se më thonë të e pasirë, po leje s'ka gjithë se bukur është dhe këshu e pa përfundume. Se zdonë dhe që t'lodhësha. Kërë mbaroj, do lja që i bukur sa që i pëlqevi ashtë mase shumë. Ashtë shumë sa që vini njerëzit dhe i thoni, shifi, shifi që ka po Flori, dhe ja tregonte. Pastaj nuk e vini njerëzit, e hypi si për do lapit. E hypi si për do lapit që ta shimin gjithë, dhe kur atër metin 2019, e vetëmja gjë që ra dhe u thyrë në shpi, ishte pikër ishtë qypi. Ka që lartë e kështë e për mamë. Ka një ciflosje në fakt aty, po pisa ti, apo e gjithur. Êshtë gjithur. Êshtë gjithur. Ej, papo. Sepse... Shumë e bukur është. Edhe u përpoqa në basë disa vitesh, thash do të amor dhe anë gjithë, se unë nuk kam më nerva ta ripikturoj dhe jeri. O unë o qypi, dhe pikturova. Dhe e ngjita, do më thënë. Po nerva edhe për të ngjitur, e? Edhe për të ngjitur, ishte pak e shumë njita gjithë si për të pikturuar, por që jam i lumtur që kjo është një kujtim që... E ke ngritur në këmbë, asë rishë. Ringritur, tani është bërë të mamë antikë. Ta e ngjatë të mamë si më është gjithë në rënojë. Tani ka blerë. Të lumë që e duartë fantastike. Falemdiri. Ishte e vështirë të realizoj, e? Sa këtë mori, se tani u bëra kuriozë për këtë.
un kam qenë atëherë në Akademi të Artëve, duhet të ketë qenë viti 2006-2007, mund të kem ndërhyrja 2 muaj darkave. Darkave duke ndërhyrë kështu. Materialet gjërat më bëra që gjendeshi lehtësisht. Po jam bëra vaj që zjasin goxha, domethënë, nuk plus që bëdhën një stres llaku mbrapa në fund që ta mbrojë ngjyrë. Kjo ishte një ide e mirë edhe për një biznes. Po pse jo, mund të hapësh një repart. Unë një bëra. Po jo, t'ja vlete se të është i shtrejnë, që t'ja vlete në mundi. Por nuk të ndi njëri sot, e shkarkon TikTok-a i qypin. Po gjiro në rjetit. Shumë i bukur kujtive, shumë edhe rëfimin, i sida. Unë kam këtë kutinë e zemrës, që në fakt që kur ishte tek shtëpia prindërve, ishte ma ka dhuruar mami, dhe gjithmonë të mbaja gjërat që kisha varse, vës, dhe e kam trashëguar me vite dhe gjithmonë unë jam klasike për të humbur vës. Më humbin gjithmonë, më kam dhe shumë dhe më humbin. Edhe sa herë dhe më mami nuk e di se ku më ka shkuar atje prate kutia me zemër e ke. Dhe e gjen, e vendos dhe unë gjithmonë kjo është si kutia. I gjërave të humbura që gjëndër aty e sa. Tamam pra zemër nënës. Gjithmonë thot, që ka do lloj kutie që unë të kem në shtëpi, për bizuteria, apo për gjëra që përdor, që i vendos, kjo nuk ikën asnjëherë dhe nuk është se ka vlerë që thua se shikoj se unë do ta mbaj këtë, po për mua është shumë e shtrenjtë, më pëlqen shumë dhe ka shumë vite që e kam. Dhe gjithmonë kur nuk gjej një gjë, gjithmonë sigurt jetë edhe shumë më e madhe se kjo, them ke kutia me zemër. Jo. Të duhet jetë aty me siguri. Shumë e bukur edhe historia e kutis me zemër që pas ke ti. Fantastike. Mirë, do të kemi sërish një tjetër shkëputje publicitare, do të rikthehemi më pas sërish në pjesën e tretë, me të tjera momente rëfimi, kemi pyetësorin me gogla, dhe sigurisht është momenti i dositjes së miqve tan. Çfarë kemi zgjedhur për sot, do ta zbulojmë pas pak, kthehemi shpejt. Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të tretë, është momenti edhe për të prezantuar një recetë, tashmë është bërë pjesë e këtij formati të shtunave. Është gjithmonë pjata me cilën e gostisim miq tanë dhe sot me sa duket është zgjedhur një snack fantastik i cili pas ditëve do të shkonte fare mirë me një gotë verë shoqëruar, mund të ishte edhe me diçka tjetër, por që këtë orar i shkon shumë bukur për të thyer pakurinë. Vjen këtë herë kjo pice e shishme nga Pizzeri Pavarotti dhe un kam të ftuar në studio përfaqësuesin e Pizzeri Pavarotit, Eltion Përshpalë. Mirëser dhe Elton, faleminderit shumë për këto pica, aromë fantastike që kundërmonë në fakt sot këtu. Si është përgatitur kjo pica, cila është receta e saj? Atëherë, pica që kemi prezantuar sot është altar tufo, ingredientet e saj janë brumi pices, salce kuqe, mozzarella, crudo, rukola, pomodorini, filadelfia dhe salce tartufi. Salce tartufi, kështu që kombinimi i tyre realizon një pizë të shishme me tartuf që quani ju, pizza tartufi. Po, al tartufi. Edhe që mban këtë aromë fantastike. Ju pëlqen tartufi se ju gjithë tartufin po. Është kollajta gjesh tartufin, është kollajta gjesh. Ne kemi salce tartufi që e importojmë nga furnitorët që sjell nga Italia. Kështu që e kanë cilësore, e kanë të mirë. Unë të falenderoj shumë, ne mezi po presim ta shijojmë. E keni falenderoj. Keni vërtet të bardhë. Po. Po me një verë tjetër mund të shkonte apo ky është kombinimi më i miri mund të çojmë? Në fakt, verë të bardhë do shkonte më shumë. Për arsye edhe të pizzës që është stinore, si thua, me produkte me gjëra të lehta, me perime kryesisht. Okej, bukur. Falenderoj shumë, faleminderit. Pizzeri Pavarotti. Faleminderit. Nga pizzeria më e njohur në Tiranë, absolutisht dhe më të mira, duhet thënë. Kështu që ju falenderojmë për bashkëpunimin edhe për këto pjata të shishme që na keni sjell sot. Mirë, ne do t'i provojmë, do të bëjmë edhe një gëzuar me miqtan, edhe një herë duke uruar mirëseardhjen, mirë se keni ardhur. Mirë se të kemi gjetur. Ta shijojmë bisedën, vazhdojmë ta shijojmë të bisedë të mirë me ushqime të mira. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Edhe vera shumë e mirë, ndërkohë që mund të fillojmë të shijojmë picën, por unë dua t'ju shpërndaj edhe pyetjet. Gogla, do të merrni nga dy. Atëherë harrova ti nga troja apo ja? Edhe një sorë është ja. Mbaj, nga dy do të merr. Do të më ndihmosh Rezar që ta kalojmë dy gogla. Enon e qelsht nga dy gogla secili nga dy pyetje domethënë. Secili ndërkohë që shijojmë edhe picën, ëh? Zgjidh ti. Si hapim goglat apo? Marim njerë një përshqypje për pizza, sëse di që kjo aroma e është shumë të nduese, edhe... është fantastika, o? Tartufi jep shumë lezet, e bën diferencën. Edhe masa besoj servirë është mjaftueshëm, apo jo? Për të ruajtur linja, nuk e di si keni probleme me ushqimin në këto kohë?
Po, një pici ale vetëm në një emision tjetër. Jo shumë njerëz po shkonin këtu. Po duhet njerëz të ankohen. Tani na lërt të shijojmë Tartufën. Mos e zëm pyetjet. Mos e zëm pyetjet. Atëherë Antonela, cila është pyetja e parë që të ka qelluar? Ja ta shohim. Do t'i hapim pyetjet vetëm kur të na vi radha, i bëjmë gati, po se është mirë që të marrim atë emocionin të menjëhershëm. Ta shohim edhe ne. Të pëlqente mënyra se si të vishte mami kur isha e vogël. Po. Si e kujton? Po. Mamaja ime ka qenë një grua me shumë shije. E di çfarë më pëlqente vetëm? Që nuk të lindet të prisje flokët derisa shkova në gjimnaz. Vërtet. Na i mbante flokët gjithkohës të gjata. Ishnim pitirin kur na i krifte, na i lithe dhe topuz, madje kam nja dy foto dhe me një fjongo të bardhë, të madhë, po që unë tani që e shikoj më pëlqen. Bukur. Rezar, pyetja jote. Cila është pjata e preferuar nga duart e mamas quaj Imam Bajaldi, që e qante. Imam Bajaldi, gjirokastrite, notonte në yndyrë. Notonte. Edhe në sajtë. Edhe në erza. Edhe në, pa, ma shishtë. Shta, pa. E ditë historit nga ka lindur Imam Bajaldia, si shtonë, si pas legendës. Ka qenë një imam... Pjatë shqiptare? Po. Imam Bajaldia nuk besu që shqiptare. Jo, jo, kjo është turke. Gjitha, gjithë kushina... Qiko, 80% e kushinës gjerogastrite është turke, 20% greke. Kështu që... Po, normal. Tani, Imam Bajaldia, si pas legendës, një imam në kohën e perandorisë në Otomane, në bas një banketit të stër madh, i thot i shpis, po, qiko, provu edhe këto... Si qënë këto... Kifti? Jo... Patëllxanët. Patëllxanët, e mushër. Edhe, s'ka më të këtë. Po, amë se këta, do gjesh një vënd. Po, nuk kam edhe, jam diri këtu, po... Edhe këj e provon. E provon dhe ka shumë i përqenë, sa që mërë të dytën. Të në imagino, i tengo, por i kishtë ardhur këtu, mërë dhe të tretën, dhe ajo vasaj dhe dyron një vdes, nga migrënja. Edhe këtu lindi vasaj Imam Bajaldi, që është ka që mirë, sa që... Si të thërret mami me për këtë lip, po si të thras, tani që nga misë Shqipëria, dhe tani misi mamit. Po dhe më para. Po më herët? Edhe më para, misi mamit ishte gjithmonë. E ka pasur dëshirë edhe ma ka përcjell edhe mua dhe... Që ti të bëhesh e misë e realizove dëshirë. E realizove. Oke. Flor. Që... Kjo pytje që e si recet. Në lezo pak. Mamaja ime është më e mira në botë, sepse... Dhe thot vazhdo fjalim, sepse ditë e jetë e fort në momentet dopta dhe ditë e jetë shumë e dashur në momentet ku nuk ka dashuri. Shumë e bukur, shumë e bukur. Nisi daft. Në një diskutim e së dy prinderve, anën e kujtë mbanë gjithmonë. Këtë do më shumë mami nëse babi në më është këpytje. Shiko se e kam të ndryshme, nuk mund të them që gjithmonë mbaj anën e dikujt, po di që në një diskutim të fundit, ku mami po përkëdhele i pak më shumë se gjithduhet, kam mbaj të anën e babit. Nuk e dipë se unë këtë prisja që të loje. E dipë se mbaj anën e babit, se mamat janë gjithmonë të forta, dhe ajo e di që me mamën do të regulloj shumë shpejt, kurse babit ngellë ndohë. Pyta tjetër, pyta tjetër. Cila është shprehja që nëna juaj e përdorë më shpesh, e përdorë të mëma ime ka pas, nuk ka pas shprej, po ka pas disa fjallë. Për shumë, kur bonim do një papje kurit të moshës, në trista aguridha. Aguridha. Edhe kemi e fa. Kur zi eshim dhe bërtisnim, o ma, po bërtisnim sa në handë të zëri, bërtisnë nga krati dhe, ma në tasi, se më të shmëndët. Ose kur bëshë, për shumë, që kishte, ke parësysh kur hynë, në mes të një biset ose pon një zhurmë, për të thashe dy daullë e një zhurna. Që nuk e di, dy daullë e një zhurna. Që nuk është që ne kemi shumë shpreja ndë nga korqa, po se di sepse mamaja ime e përdojnë. E staj ka patur plotë se ka qënë grua, përvesë tjeve ka qënë një grua me shumë humor. Po për të një që me erdo... Shumë lezeqme. Pa, të manglasim, ba shumë të putasim edhe na. Pyetja Rezari, tjetra. Si e këshënuar në telefon numrin e mamit tënd, a mund të na i tregosh... E do të të regoj këtu në cellular? Si ke shënuar? E kam shënuar me emrin, me mamë,
mam, mm-hmm. edhe numrin, po, po jo të celularit, mami nuk e përdore, celularit në 91 vjeç nuk orientohet dot, është normale. Nuk të merë në telefon. Jo, dhe, po numrin e shpis, 5 shifron. Ah, okay, përësush, dikene 51-58. Fixin, po, fixin, okay. Fixin, fixin. Po, po. Kriki, po mam, mam. Mm-hmm, mam. Drita. Pjesht. Cili është një merak i nënës tënde për ty që ta thotë shpesh? Më pyet shpesh nëse e mirë, se unë nuk para tregoj kur jam smur ose nuk ndihem shumë mirë, se nuk i kam qef ilaçet. Edhe gjithmonë sa më shoh që jam pak pa terezi, thotë, "Je mirë? Je sigurt që s'të dëm? Je mirë edhe kur isha në Vietnam?" Ishte një pyetje që ma bënte shumë shpesh, edhe po, kjo është një fjali që ma thotë gjithmonë, edhe sikur të dukem që jam shumë e lumtur, më thotë, "Okej, okay, mirë je? Ke gjë jo, nuk kam, okay, në rregull." Bukur. Flor, ti je shpëti tjetër? Po. Në rast prapësie, kur ishe i vogël, si të ndëshkonte mami? Në fakt, e thashtë dhe që parë, që ishte fjallë, thonte fjallë të urta, zë më thënë. Po një herë, kur rritesh pasë, kur jenë adoleshenë, si filloj ku ndërshtohet, tja më ratë që i thuj, e, ku merë veshti, e, ishe moment, unë nga tru, edhe tha, ke për të bo vetë non, e ke për të kohë. I të thonë, ke për të bërë prindë. Dhe, basë i tha këto, pasaj, qeshëm të dy dhe... Nisida, kur e ke takuar mamam për herë të fundit? Sot, piva ka të mëngjes. Sot në mëngjes. Edhe të dua. Edhe le di dhe kësi mesaj për të takuar fakt sa më shpesh me nëna tona, edhe pse në fakt punët sot na bënë që të mos kemi shumë kohë për të takuar fizikisht me njërë tjetrit. Por sa më shumë prime ta, sepse koha ecën edhe gjërat nuk qëndrojnë për gjithmonë kështu siç janë. Ju falenderoj shumë që ishit këtu kënaqësi që pata në studio. Ishte një bisedë shumë e bukur. Faleminderit edhe juve të dashurmi që na ndoqët edhe për sot. Së bashku do të takohemi sërish të hënën. Kalofshi mirë, fundjavë të bukur. Faleminderit.